Epidemiologu zbulon efektin e cuditshëm që çmimi Oscar ka tek aktorët fitues. Fitoria e një çmimi Oscar për aktrim jo vetëm që i bën aktorët krenar dhe të lumtur, por ju zgjat edhe jeton. Ky efekt i çmimeve të akademisë u zbulua nga Donald Redelmeyer, një epidemiolog në Universitetin e Torontos në Kanada, i cili kontrolloi të dhënat demografike të 934 aktorëve që u nominuan për një Oscar aktrimi nga viti 1929 deri në vitin 2020, 340 prej të cilve morën këtë çmim. Siç është raportuar në Plus One, midis fituesve që tani ka ndruar jetë, mosha mesatare vdekjes ishte 70.1 vjeç, ndërsa mosha mesatare tyre e atyre që u nominuan por nuk u shpërblyen vdiqën 73.7 vjeç, praktikisht e njëjta mosh mesatare me kolegët të cilët nuk u nominuan kur. Duke patur parasysh se mosha mesatare vdekjes në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë rreth 73 vjeç për dekada, a mund të ketë statuja e art fuqi magjike? Jo, nuk është kështu, shpjegoi ai. Zgjatja e jetës së dikujt ndoshta varet nga reduktimi i stresit lidhur me arritjen e majës së karrierës dhe për këtë arsye nuk ka më nevojë të tkuret në atë botë hiperkonkurruese. Praktikisht është i njëjti efekt i vërejtur tek fituesit e çmimit Nobel, të cilët jetojnë më gjatë se kolegët e tyre të pavlerësuar. Megjithatë, në rastin e çmimeve Oscar mund të ketë edhe një efekt të dytë, fakti të qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes mund të shtyjë fituesit të reduktojnë të primet për të shmangur dëmtimin e reputacionit të tyre.